Homozhet para obeliskut për personat e pagjetur i bën së bashku. Edhe mesazhin nga këtu e kanë të njëjtë. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti të martën përkujtuan më shumë se 1600 persona të zhdukur gjatë luftës në Kosovë. E para e vendit tha se Kosova duhet të angazhohet më shumë që Serbia të tregoj për vendodhjen e të zhdukurve. Edhe sot bëjmë thirrje që së bashku me komunitetin ndërkombëtar të rrisim angazhimin në mënyrë që Serbia përfundimisht të përgjigjet për krimet e kryera, por edhe të tregoj vendndodhjen e më të dashurve tanë, qytetarve tanë. Ajo shtoi se me trysni ndërkombëtare duhet të arrihet marrveshja që do t'i shtrenjtë rrugën zbardhjes së fatit të të zhdukurve me dhunë. Por shpresojmë që me trysni ndërkombëtare që përfundimisht të arrihet kjo marrveshje e cila do ta shtrinjtë rrugën drejt zbardhjes së fatit të të zhdukurve me dhunë. Në anën tjetër, kryeministri Albin Kurti e tha se Beogradi duhet të hap arkivat dhe të merret vesh e vërteta për më të dashurit tanë. Me fakturat ndërkombëtare të bëjmë trysni që në Beograd të hapen arkivat dhe asisoj të merret vesh e vërteta për më të dashurit tanë. Ai e pati edhe një thirrje për shtetasit e Serbisë. Me këtë rast i ftoj qytetarët të cilët din kanë informacion që atë ta bëjnë publik. Besoj që përveç se hapja arkive në Beograd, edhe qytetarët në Serbi duhet të ndihmojnë duke folur se çka dinë. Për të shënuar ditën ndërkombëtare të personave të pagjetur, homazhe ka bërë edhe ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier së bashku me familjarët të zhdukurve dhe ministrat e kabinetit qeveritar.